lost myself drowning in love. Mëngjesi, mirë mëngjesi, miqë të dashur, shikues të dashur të mëngjeset, të emisioni të mëngjesit të alarmë, mirë mëngjesi e nërë. Mirë mëngjesi, ka kjimë. E nësëm shtë ditën me një lutje, o zotë, jep mendë ku s'ka, shtu luta. Kje shumë i mirë. Mirë mëngjesi, dashur, shikues të atë vëzë, njërë se vë takua me nësëm në alarmë. Me mua dhe me Kaltrinë, me Kaltrinë e cila kështu e filla emisionin me një ritual. A të dovën 2024 që të e tha. Cila është e 2020, ka dole një rrë? Shumë e rrë, a dosë e këmë shumë. Kom një për toma, sak nuk e di që a botë fjallë. Êshtë diçka kunder dhimbjevës të fitit. Okej, që ki diçka kunder mësyshet, të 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 dojë. Ma të kërë po mësyshet. Pëpëpë. Hej, së da një që nga po së shumë sana, se të këna më lidhë. Gjëvesh, më sëmë tujë. Jo, së gjëvesh, se të këna hongër botë. Ble, Ha, regjia ka një befasi për neve, për fatë. Hajde, të shuaj. Dalja. Wow! Wow, kemi dalje jetë. Bash në ko. Fix në ko jetë ashtë, sa është vjenë. Jetë ashtë atë, dhe janë një spunës, në ashtë atë. 2 minuta ma vonë, s'ko lidi. Hej, sëtë... Po e fillojnë a emisionin me paralengrimet. Shkoj, qa kena me pas sot emisionin orë? Kena me pas mjekun me ne, ja ku e kemi edhe jetën të orë dhe rrugës. Ja vlen me prit, bre, Astret. Ja vlen me prit. Spëtën njeri. A është... Motra Adelina Ismailit. A kësh? Pa. Êshtë jeta, po vataj. Kina me posë, do shë shikues sot në emision mjekun me ne, Arlind Batali, i cili është kardiolog. E me doktorin Fjall flasim në studi lidur me stresin që përjetën zemra gjatë motit të nxehtë. Si ta evitojmë rrezikun e atakut në zemër, qëfar ndodh me tensionin e gjakut nga i nxehti përvolues, e shumë qka tjetër ku edhe ju shikues dashur, mund të parashtroni pyetjet e juaja duke u inkuadruar në emision përmes numrave tanë të telefonit. Shumë temë fantastike kjo, si të mos tash që këna me shku ka i nxehti. Dyqysh, sa e mundet me ndiku temperaturat e zemra e njëri? Na dalim aty në plashë, rrezitëm, nxeht, zollin, nxeht, gjithandej nxeht. Për njerë hina në ujtë toftë. Po ka një herë detyrosh me hinë që ashtu me u fladitë, se ka edhe ujtë për nëzitë. Po se vrinë tani nëzitët. Ja, i s'ka shumë, dhe s'po tërë. Një problem më nëzitë uje, një për Shqipërisë. Atje jo, atje po, atje është freskë të gjithë. Po kështu edhe ma një jokë një me zotin arujtë. Kena e pas edhe vetëjtorën në themelimit të rjetit global të bizneseve shqiptare, me kryetarën e këti rjeti me degë në Austri, Yll Blakaj. Realizojmë një intervist për mes platformave online mbi eventin që do të mbahet në datat 17 dhe 18 maj në Prishtinë, nga ku synohet të diskutohen sukseset e deritashme të rjetit dhe vizitave në teren. Ma ndaj kemi pas tradicionale dhe moderne. Mjeshtri Qiftelis punon instrumentin me drita LED. Sokol Musliu është personazhi i kësaj kronike që na e sill gazetarja Igi Aslani në këtë edicion.
pasioni dhe krijimtaria e tij që e nisi qysh në moshën 15 vjeçare, do e ndjekim përmes këtij materiali 15 minutësh. Nice, çifte linë me LED. Interesant. Para mendoj që shumë më do. Se pas na imagjinuar herë, kështu që mundet më bëhu me LED. Por fshat çe. Krijimtaria s'ka skaj. Filmi vizatimor Sunny Bunnies, episodin e 5 të këtij filmi vizatimor të dubluar në gjuhën shqipe që i kemi filluar së fundi, do ta ndjekim pas pak, 7:20. Kështu që qëndroni me neve sepse sot kemi shumë çka për të ndarë me juve. Por ta lojmë kish çdo kallabë. Fantazi si zakonisht kanë të mira. Shtin Kosovë me kohën. Shtin Kosovë. A të ftojnë ai? E ftojnë. Hajde, ha, e tash si vera. Mirëmëngjes. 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 Katrina e Nor, a pse sot nuk u vënë Nova? Unë jam bakt jo. Po shkëlqen. Faleminderit shumë edhe ju si çdo herë po dukeni shumë bukur. Shumë edhe shkëlqeni si yje dytë. Si zan fina po dukesh. Prima. Po un kompliment. Shumë mirë, për mirë. Fantastike po dukesh. Zan fina që koni fal klipi me një fushë tenisi diçka. Tenisi, gjithë kujtohet çfarë. Sa të kon ka çënë. Ja, nuk e di, ja bashkë. Do të bëhet. Jo se di, veç e di që bon të nesë, edhe... Faleminderit shumë për komplimentin me mëngjes këto. E unë po vazhdoj pra me temperaturat e mutë, ta për ju intereson me di që shfarë temperatura kemi me pasët, po edhe qëfarë kohë. Po të lutë, e gjaditës të sotme do të ketë një motë të vranët dhe në disa zona do të ketë edhe reshet të shiut, duke përfshirë Prishtinën, Gjilanin dhe Prizrenin. Në këto tri qytetet do të ketë shi gjaditës të sotme. Temperaturën minimale për sot e mbanë ferizaje me 10 gradë Celsius, ndërka është temperaturën maksimale do e mbaj Gjakova dhe Gjilani me 24 gradë Celsius. E po vazhdojmë edhe me ditën e nesërme, ku nesër parashia që të ketë reshet të shiut dhe vranësira në pothuaj se të gjitha zonat. Temperaturën minimale për ditën e nesërme do të mbaj Peja me 10 gradë Celsius, ndërka është temperaturën maksimale për nesër e mbaj Gjakova me 19 gradë Celsius. Pra nesër edhe ka me pas shi edhe temperaturat do të ullen për pak gradë Celsius, kështu që nesër keni një kohë të keqe. Nesër... Po na vjen keq që në. Nesër... Po që me bo? Nesër mi thonë astripit. Shtë e ka atë motë, kime të i kalu vetë. Kime të i kalu vetë atë motë. A, po. Jo, jo, ne po të këtë sanë. Se, thash mi thonë astripit. Me mëntu djelëna? Jo, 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 nesër ma me muë e më tërë. Se sot, i që të gjithë të afrej. Prej fundit rrugës direkt të ka ju se na. Qa dove? A nesër, mund shi. Që se nesër, asë të mërej qadrë me veti. Dorzat. Edhe knalëshëm, natë më tërë. Edhe se një të taftet. Mirë, fa ndirët shumë jetë, shkojmë të këpërtuali atëvëlive.tv të shojmë se qka na servojnë sot kolegët tonë. Pisë gjedhëm disa që me ndojmë se në pak ma interesante, a? Mbi 172.000 qytetar e kaluan fundjavën jashtë Kosovës, të titulli i një lajmi. Për të 5 herë që nga viti i ri, punojnësit e sektorit publik e ledhen pushimin edhe të hanën. Mos pe lidhim na, ha? Jo. Së fundmi për pashkët ortodokse që rastesën, të jenë të djelen, e qëtëtarët që shqytzuan këtë pushim për vizita e shtë vendit nuk qenë hiq pak. Nga e premtja tek e hëna, plot 172.560 qëtëtarë kaluan për mes pikave kufitare në vendet e rajonit. Fluks më i madh ishte në pikën kalimtare me Shqipërin në Morin, të cilën e shqytzuan 94.826 qëtëtarë, nga ta mbi 32.000 përdorën veturat si mjet udhëtimi. Si pas ekonomistëve, qytetarët shpenzuan mbi 200 milion euro në vendet të tjera. Shpenzimi i paras në vendet e huaj a thonë se e rëndon ekonomin e vendet, po s'keni deti më rëzot, ju marë për që ku me shku. Ka efektet të dëmshme në ekonomi për shkak se këto të hyra nuk shpenzohen brenda për dalë njashtë teritorit të Kosovës, për duhet të kemi të qartë, sepse Kosova nuk mund t'i ndaloj dirisa nuk e kemi këtë loj turizme. Ta Mustaf Kadria i një ekonomist. Ekonomist të thonë se dhe më shumë dikon fakti që Kosova nuk ofron mundësi për turizm, sikur se vendet tjera dhe rjedhimisht shumë më shumë para dalin nga Kosova se sa që hynë, veç të hënës administrata shtetërore do të pushoj edhe të ajten. Kësa i radhe për festën e ditës Evropës. Njësë. Ka. Anë dhe? Nga që në të pushoj. Për Lidhja, që? Dëshë privat,
Po të ishit privat, që? Do ishit... Soma privat, soma... Do ishit Evropë, që? He? Pushën e tash. Okej, pushuat e një lajmë tjetër. Mbi 1.2 milion Kosovarë marim pjesë në regjistrimin e popullësisë. Djeni me au regjistrova. Në Prishtinë e shkruva. Hajde për hajde. Po të shumë një vasa interesant, popu. Po, a ka thonë për parem roa ma regjistroni në Prishtinë, nëse i merë një krejtë shërbimet në Prishtinë. Po, radio. Fmiti kene shkollë në Prishtinë. Po, ja, ka drejtë. Tash mund hame bo beqë në Prishtinë. Po, mund, për tash e tani, ku jetin, ku mesin këtë vështërë ja? Tash mu vështërë në skine pojme për men, heq. Ma se s'pon a shekër kosh, po, më së të din që... Jeta, për shetë, në shes, heke për i motit. O kry. E ti s'ki qanë. Heke për i motit për i Evropës vështërë. Se të kuala Lumpur. Mbi 1.2 milion Kosovarë morën pjesë në procesin e regjistrimit të popullësisë, procesit cili do të përmbyllet më 17 maj. Mazlum Baraliu, ekspert i programit për zhvillim i OKB-s, shprehet i kënaqur me gatishmërinë e qytetarëve për të regjistruar. Ai pret që këtë herë Kosova të numëroj më pak banor krahasuar me vitin 2011. Edhe demografi Sami Behrami është skeptik se Kosova ka banor sa kishte 13 vjet më parë, duke e përmendur migrimin si faktorin kryesor me rënjen e natalitetit. Popullësia Kosovës do të lëviz mes 1.5 ose 1.6 milion banor. Faktori kryesor dhe më i rëndësishmi është emigrimi dhe fluksi shumë i lartë i migrimeve nga Kosova. Për informacionin tuaj dhe shikuesve tuaj, Kosovën në vitin 2021 dhe 2022 e kanë braktisur 40.000 banor brenda vitit dhe migrimet përfshihen, nga migrimet përfshihen gjeneratat dhe grupmoshat më të afta për riprodhim, për punë dhe për siguri të vendit, ka thonë Behrami. Referuar të dhënave të Agjencisë së Statistikave të Kosovës, komuniteti serb në veri të vendit del të jetë më hezituesi karshi procesit të regjistrimit. Si zakonisht, a? Si ama 1.2 milion nuk është pak. 300. Se halo ka, do me thonë, ka që kanë mu regjistru. Mm-hmm. Po. Mire ki, 3-400 ma pak. Mm-hmm. Dere me 13-en. Kena vakt. Kena vakt, po. Mirë, e cim tutje, qmime të larta të produkteve bujqësore, prodhimet bujqësore në Kosovë po vazhdojnë të shtrejtohen. Në 3 muajt e partë këti viti, si pas Agjensisë së Statistikave, këto produkte patën qmimin më të lartë për 5.3% krahasuar me periudhën e njëjtë të vitit 2023. Kjo kategori ndohet në prodhime bimore dhe blektorale. Të parat që përfshin drithrat, perimet e pemët, u shtrejtuan për 2.8%, ndërsa dallim vërehet më së shumti te çmimi i produkteve të kafshëve për 7.3%. Njohësi i ekonomisë Zekirio Shabani thot se këto çmime ndikojnë drejt për drejt në xhepin e qytetarëve. Një nga tregjet më të frekuentuara është ai i bresjes në fushë Kosovë, qytetarët ankohen për çmime shumë të larta. Sipas tyre, problem tjetër vazhdon të jetë edhe dallimi i çmimeve të produkteve ushqimore nëpër dyqane. Norma vjetore e inflacionit për muajin mars në Kosovë, mos harrojmë se ishte 2.3%. A është vërtet që qërshijat një me ishën bu pas në dhe aure? Po, pas në dhe aure ishën bu. Kilo? Po. Qajnë të fuë, a ka dojnë qërshijat ta? Ka dojnë, mërë prit në njerë letë nëzejën, letë pjekën, letë shumon tani. Jo, këshin dojnë pas në dhe aure. Edhe bëstani është 20 euro kilogramit. Qëtë vakë? Po, dhe. Të vim prej Kuala Lumpurit. E vërtet. A po? Jo transporti. Qa ta transporti? Jo detvini, jo... Tatimi, aj që i ka nuk atje. Po. Njëzë dhe cënë zopë në rëgjë. Aj që i shkel. Ja, të në mund. Se. Në bëtë verë, këtë ja futë këtë jashtë. Se në shikë. Hej, ue, që pas ka ndodhë Tiranë, mëre. Se se kim ditë, o nëse kom ditë për vete. Eskalon protesta në Tiranë, kërkohet dërheqja... Qa, së më pelezaj, vile. E Erion Viliajt. Ue, qërë, mëre, me zjarë. Kështu bon protestat, jo me vezë, si të na. Po asë kështu më razër. Pashi qo, pashi qo. Ua, okej. Molotov, tym dhe flak, edhe në protestën e sot me parabashkisë të tira... Djetë, më thamë. Tiranës nga Alianca për Teatrin e mbështetur dhe nga një pjesë e opozitës.
Në sheshin për para bashkisë të Tiranës, u mblodhën dhjetra protestues, teksa e pranishme është edhe Argita Maltezi, vajza e ish kryeministrit Sali Berisha. Po ashtu në sheshin dhe nën kryetari këshillit bashkiak të Tiranës, nga radhët e opozitës, Dorian Teliti, po ashtu në protest janë edhe përfaqësues të Partisë së Lirisë. Kjo është protesta e gjashtë e thirrur pas arrestimit me urdhër të SPAK të disa ish drejtorëve të kësaj bashkie. Protestuesit kërkojnë dorëheqjen e kryebashkiakut Erjon Veliaj pas arrestimeve të disa ish zyrtarëve të këtij institucioni. Në drejtim të bashkisë, protestuesit kanë hedhur molotov, fishek zjarre dhe tymuese. Gjatë protestës në fjalimin e ti, ish kandidati për kryebashkiak të Tiranës, Belind Këliqi, u shpresë se sot kanë nënshkruar kallëzim të ri në SPAK ndaj Erjon Veliajt. Ndërsa, Dorian Teliti, nënkryetar i rrithemelimit, u shpresë se kjo protest është pran fitores së madhe. Sekretari përgjithshëm i Partisë së Lirisë, Tedi Blushi, ju drejtua protestuesve duke thënë se ne nuk do ta lejojmë kur Erjon Veliajn të bëj gjumin e qetë deri ditën që do të jap llogari 1-1 për të gjitha krimet që i ka bërë qytetarëve të Tiranës, për të gjitha krimet që i ka bërë Tiranës dhe deri ditën kur ai t'ua kthej ju dhe të gjithë qytetarëve të kryeqytetit edhe çindarkën më të fundit që ka vjedhur nga xhepa tuaj, ka thonë sekretari përgjithshëm i Partisë së Lirisë. Gjatë protestës, veç molotovit, protestuesit shtyn gardhin e sigurisë së vendosur nga policia, duke u përpjekur të hyjnë në godinë, çka ka sjell edhe përplasje fizike me forcat e rëndit. Ka bukur që të lëvimër, a? S'ka. Njerëz të paknaqur, qytetarë të paknaqur. Për me përmbyll këtë sesion të lajmeve nga portali atv.live.tv, po shkoj me një lajm që, ashtu bën një zom. Të lexoj titullin e mundësisht ndalje. Çfarë? Shkruaj. Putini betohet për herë të 5 si president i Rusis. Shumë bre, shumë. Kur të thyre kur? Nësër ka të 20-20 vjetë. E kanë 6 vjetë e kanë mandatin nëse s'ka bëjnë Rusi. 6 vjetë. Vladimir Putin është betuar dje si president i Rusis në një ceremoni luksoze në Kremlin. Duke nisu një mandat të 5 rekord me më shumë pushtet se kur më parë. Shefi, 71 vjeqar, i Kremlinit, ka udhëhequr Rusin që nga fillimi i shekullit, duke siguruar një mandat të ri 6 vjeqar në mars. Pas i fitoj zgjedhjet presidenciale, pa çdo kundërshtim. Zyrtarë qeveritarë dhe diplomatë të huaj në Moskë janë ftuar në ceremoni përfshirë ambasadorin francez Pierre Levy, i cili pritet të marrë pjesë. Vendet të tjera evropiane përfshirë Polonin, Gjermani dhe Republikën Qeke kanë sinjalizuar se nuk do të dërgojnë përfaqësues në mes të tensioneve të acaruara për konfliktin me Ukrainën. Fitoria dërmuese prej 87% e Putinit në zgjedhjet presidenciale u provua nga shumica e vëzhguesve ndërkombëtar dhe u hodh poshtë si e manipuluar nga opozita dhe grupet e të drejtave. Ky është edhe lajmi i fundit sa i përket portalit atv.live.tv. Sigurisht që ju keni lajme edhe nga showbizi, sporti, kulturë e tjerë e tjerë. Po. Shikues të dashur, nga dalë, erdi koha për të zhvilluar dhe intervistën e parë, ashtu si që kemi paralajmëruar që nga fillimi i këtij edicioni, e kemi kënaqësinë që tani përmes platformave online të bashkëbisedojmë me Ylli Blakaj, kryetar i rrjetit global të bizneseve shqiptare, Dega Austri, për eventin jubilar që do të mbahet në Prishtinë me rastin e shënimit të 10 vjetorit. Mirëmëngjes, zotri Blakaj, apo na dëgjon? Mirëmëngjes, Ylli. Mirëmëngjesi, si ju keni? Mirë, faleminderit shumë që jeni sot me neve. Faleminderit për mundësinë. Gnaci, atëherë para se me fillu te tema kryesore, kisha pas qaf pak për neve dhe shikuesit një shpjegim të këtij rrjetit global të bizneseve shqiptare, me qenë se jeni edhe kryetar. Po, si shoqata e bizneseve në Mërgat, i organizuar nëpërmes rrjeteve të biznesit, jemi të organizum që 12 vite, 13 vite në për vendet të ndryshme të Evropës, të Amerikës dhe të Australisë.
Si rjedh global jemi tash 10 vite, pra ta dhe organizojmë javën tjetër me datën 17 dhe 18 një panajer të bizneseve në frymën e këtij manifestimi dhe një agjendë tepër të nxehshme 2 ditore. Si rjedh i biznesit, motoja jonë është aty ku jemi të bashkë të bashkëpunojmë, sidomos në vendet ku jemi si biznese, po si synim i dytë është prodhues nga Kosova, Shqipëria, Lugina Përsheves, Maqedonia, t'jo mundësojmë produktet e tyre t'i realizojnë në tregun evropian. E jo, ando një bashkëpunim i mundshëm. Nuk dyshoj që numri i bizneseve, sidomos jashtë Kosovës, shqiptarëve, nuk është i vogël, a? Qësësë si nume është te për i madhë, vetëm në Zvicërë dhe në Gjermani kemi me 10.000, në Austri me 100, në Finland, në Angli, tash kemi si dekte rjetit e biznesit edhe biznesmenet nga Turqia, nga Lugina, si që përmenda Australia dhe gjithandej. Do më thonë shqiptarët e kanë shpirtin dërmarës dhe aty ku janë gjindën te për mirë. Andoshta kanë qafë me njerë mungrit në pozita, me qenë si ashtë Kosovës, është e pa mundur, thonë adit, qka po e nisim një biznes dvogël, po bohemi shefa dvetës? Jo, është biznesi do në gudzim. Edhe në shqiptarë që individualista që jemi, që shumë zare kemi me ndërtu sistemin, dihem që jemi shumë sukseshëm edhe për atë arsye, i qasim biznesit, i kemi gjithë shka në kontrol edhe sunojme më rritë, se ju, është mundësi të e për e mirë. Për dirisa si jemi në ekip, funksionojmë shumë bukur. Me gjithat organizimi, ta vazhdoj, organizimi në rjetë të biznesit, është ta ndërtojmë sistemin. Të më thonë, ta bojmë rjetën, se si biznese individuale, gjithande jemi të e për sukses, me si njerës, si filantrop, jemi gjithë kur në mërgati për sukseshme. Rjeti biznes të ka së sëndim parësor të ndërtan sistemin e njerëzve të sukseshme me mira biznese që participojnë në rjetin e biznesin kanë mundësi shtes që në përmes aktiviteteve tona të lidhen me biznese, me prodhus, të ashojnë mundësin për me investu në vendet origines është një mundësi të i për e artë. Si individ e dim birokrati tona edhe gjithat e sistemi balkanik nuk ta mundëson edhe ashtu të tjesh tepër preciz ose i sakt ose në kohë të mrish në investime, po si në premes të rjetit është një mundësi ma e mirë. Yli, më falë se të në prema ndoshta, por sa janë bizneset prodhuse në vendin tonë në Kosovë të gatshme për një treg internacional? Para 10 viteve, kur kem pjellu veç me aktivitete rjetit e bizneset, sigur që produktet e Kosovës kanë qenë në nivel ma tolt, për të dëshurë atash, zdo dit, pal bashkëpunimit me konsumatorët e Evropët, cilët zinde në përmes rjetëra dhe bashkëpunimit e bizneseve, cilësia e produkteve të Kosovës ka ndryshu, kemi venat mira, kemi IT-t, kemi matë mirë në Evropë, të në drejti, kemë prodhus të drurit, kuzhinave, dhe kanë fillu edhe prodhus të ushqimit të tecin shumë mirë. Qka duhet? Duhet i konsumojmë produktet tona, për duhet edhe të investojmë, të rritin kapacitetin, se tash faza e dytë e bashkëpunimit tonë është ngecë këtu. Ngritja kapaciteteve, që ose na synojmë një treg evropian 1500 banor, ku konsumi është te për i lartë, atër duhet kemë edhe kapacitet, duhet kemë stoqet e i fornizojmë marketet e ndryshme ose krejt këtë ekonomi. Qysh me rritë kapacitetin? Bashk. Ne jemi sigurisht që jemi edhe investitor të mundshëm në formë partneritetit edhe me organizimin e shteti duhet me barancin e vetë. Dhëtë mi stimulu prodhust, jo veç të stimulojmë atë në atë fazën të shumë leto me thonë që pëndojmë për shamull për ushqimë ose për bërëci kaqë mjetët. Në rëndësi është sa po eksportujmë, sa po prodhujmë, dhe me thonë të jemi ma efikas. Ne i shumë i këtë ndimat për shamull që i dhonë për prodhust në bashkimin evropian ose në Austri. Ato jenë shumë konkrete, shumë precize, që ose në marë një grant
për zë 1 milion ose 2 milion, gjatë tërë kohës të investimit atë i grandi, kemi me u, kemi me u, me u asistu, edhe me, me njerëz teknik, po edhe me njerëz që e kontrollojnë, apo shkon investimin në vendin e duhur. Edhe kjo sigurisht që shkon të amante produs, edhe e rritë prodhimin në vend. A mendon që kjo rritja e produsve në vendin tonë pak ma ka dole, ose kështu, a mendon që është kjo pjesa që po ankohën krejt shqiptartë, me një herë një dhe e gjenë arsyetimin që nuk i kanë kushtet e mira në punë, nuk kanë rrogat mjaftushme e të tjera? Po, po arsye, kur da njëre mësë me punu gjënë mjaft. Po thonë, është kjo te për e qartë, dhe në starësi dalë punë, muna me thonë, asë muna me bo këto se zbë. Me gjithat, asë na nuk e kem gjithë parajës në Evropë, për kem ardhë, që bëmë vizit, je kem ardhë si qytetarë klirë, shumica në përmes azile, shumica studenta dhe kështu. Edhe kem fillu, jo në kushtet barabarta, sot nuk veprojmë kushtet barabarta me bizneset këtu që kanë tradit qindra vjeqare. Me gjithat, një du të punoj ma shumë, du të dyherë të punoj ma shumë, se këta dhe t'jemi konkurus. E një të avdina dhe për Kosovën, edhe për Shqiprin, edhe për kejt njerëzit që sënojnë të prodhojnë edhe të punojnë në vendin tonë. Ma letë është shumë se para 20 vitëve, se 10 vite, pse kemi potencial investim, kemi një me gotë të për t'gachme të ndimojnë në gjdo moment investimit, po edhe të fitojnë nga investimit, se ta është kjo termi ndihmes duhet veç zhduket remitencat dhe këtë gjëra tjera, infuzioni ditor që vjen, unë jam kundra i këtyre gjërave. Ne duhet punojmë, nuk kemi nevoj të vritri ta në Kosovë dhe në Shqipëri, nuk ka nevoj për lëmosha. Jonë të nivellit evropian, jonë te për të zotë, pse më stabojnë ekonomin, pse më sti përkrojnë start-upat e tyre, t'ju gjejmë trajë këtu edhe të punojmë bashkë me ta. Kjo është e ardhmja. Një gjo duhet me ditë që shqiptarë. Gjithë qka në shekullin 21, po edhe gjithë një histori i ndreqë ekonomia. Një ekonomia fort i ndreqë edhe problemit politike. Jem fokusu shumë politikë, duhet talon politike në nësh, me 1 milion banorë ose 2, së vunëm i zjetë problemit globale. Të themi ka ekonomia, bom ishte prodhus, jemi në mes të Evropës, ta shfrytëzojmë këtë situatën pas pandemis, pas Covidit dhe pas luftrave që pëndodhe në Ukrajinë, në Rusi. Do më thonë, është momentumit në dzirëm nga krizat, është mundësia e balkonë, mundësia jonë, ta shfrytëzojmë. Bravo, pajtona me juve yllë. Para se me dalë me folë ma specifikisht për agendën e eventit, për dirisa po e shihja 10 vite, nuk është pak një periudhë kohore gogja e gjatë, ke mujtë paka shumë i pa ndryshime ndër vite të bizneseve, përveç që e ceke më herët, kualiteti i produkteve është në ngritje. Diçka tjetër që atë kalon për shtypje që kështë po asë qapë me ndomenive? Mirë, po mirë, ne i vizitojmë gjithë vite bizneset nga Kosova, Takuhmi, Suaza, të grësht mujore gjithë ku në për panajire, në për konferenca, në për ekonomike, i takojmë, i kemë bërë shokë tashtë, i kemë partnera, dhe më thonë tashtë flasim shumë të shlirë, faza e parë ka kalu, dhe më thonë besimin kemë fillu, e kemë rritë, të për me bashkë punu duhet me besu. Ne i besojmë bizneseve nga Kosova dhe nga Shqipëria, jonë prodhus të mirë, e mbajnë fjallën që arë shumë rëndësi tashtë, i rrinë për gjithësis, pa gabime nuk prodhohet, pa gabu, nuk punohet, do më thonë, po mbesin gabimit qashtu, mbesin fjallë, si kur evropian, do më thonë, janë nivel këtu, edhe janë transformu, definitivisht janë transformu, po edhe na jemi bogati, jemi një nivel tjetër, nuk është e mërgata, ose diaspora, që shujmë në nivellet e viteve 80-90, tash jemi një nivel tjetër, janë generata 2-3, njerëz me universitete, magjistrat në rëshëm që u dheqin biznesete, prindve tyne ose kanë ha biznese, e ardhme është e shqiptarve vesh duhet të kanalizim të ndërtojmë në sistem. Të flasim tash pak për agendën, qa do të ndodhë të premten, të shtunë? Atër ditën të premten nga ora 9 fillon registrimi biznese dhe në ora 10, sigurisht që presim 1600 biznese, dhe më thonë është organizimi maj dhe maj dhe ekonomik që mundën me bërë shqiptarë ndër një ere. Kjo është tradit vjetore e rjetit e biznesit. Në ndihmojnë gjitha shëqatat ekonomike në Kosovë,
udat ekonomike, gjitha udat amerikane. Mbështetësi kryesor i unë është që 5 vite me radhë është USAID-i amerikan. Këtu rjetët do të bëjmë punën e tyne në diaspor. Agenta do fillon orën 10, sigurisht me folsa, po do t'jenë shkurt, do t'jenë dikon 30-40 minuta folsa, do të prezentohen të arritjet e biznesën e përmes organizimit të shoqatës tonë. Do t'ket filantrop, si që është Zotri Lazim Destani, është ikona e biznesëve shqiptare në botë. Ambasadori Amerikan, do këtë kemi një konfirmim, ambasadori Finlandes, do t'a përmendi këto dhe t'a falenderoj shtetin e Finlandes, i cili para 10 viteve ka nda mjetë, dikon 800.000 euro në përmes programit e UNDP-s për Kosovën, për rjetizimin e bizneseve, do më thonë, edhe aj do t'a shë suksesin e financimit qeveris të Finlandes, dhe nga ora 10:40, dikon do fillojmë, do kemi prodhust nga vendi, cilët me tavolinat e para pregadita do t'i prezentojnë produktet e veta dikon për 1.100 biznese prodhuse nga vendi, edhe bizneset nga mbar bota do t'i vizitojnë, do t'bë këtë takimet B2B gjatë tërë ditës. Të shtunën? Ditën e dytë do fillojnë me nxes me vizitën e Ekolog Group, aty të Emshiri, e Kosova Tek se vjetër, është kompania cila është në bursë, kompania parë shqiptare cila është në bursë, ka hapë një bank online, ku punojnë mbi 160 të ri nga Kosova, edhe me knatësi dhe të vizitojmë këtë investim të Bacës Lazim, që që thomë na, ose familjes Destani, dhe në basa ndaj dhe të vizitojmë 2 ose 3 prodhus nga Kosova cilët kanë mundësi të eksportojnë në Europë dhe gjithë. Në mbremje, rjeti biznesit organizan një dark jubilare, ku janë tëftum bizneset e ndryshme edhe njerës shumë të rëndësishëm të jesës tjetës ekonomike në Kosovë dhe Shqipëri, Macedonia në Prëshevë. Do të të pas këmë posë kogja një event të ngjeshur, no? Po, vlen të theksohet se gjitha komunat, gjithë kryetarët e komunave, në ditën e parë janë tëftuar, nga Kosova, dhe më dhënë 36 komuna, janë tëftuar, kanë tavolinat e tyre dhe iftoj të marrin pjesë edhe të prezentojnë mundësi të komunave të tyre për investime, dhe më dhënë qka ofrojnë konkretisht komunat e Kosovës për bizneset vendore dhe bizneset ndërkëmtare ose të diasporës. Ylli ti si një biznesmen jashtë Kosovës, sa po mendon që komunat kanë ndihmu bizneset e vendit të tyre? Ose kanë hapë dyrë të pakën? Në fakt, biznes bëjë në Austri 25 vite, pa kam edhe në Kosovë, dhe më thane kam një filial aty, e një fëmirë edhe tregun në Kosovë, e një fëmirë edhe sistemin edhe politika tona, janë te për gjitha, te për bërokratike, Komunat janë shumë për para nivellit cëndror, ka mundësi të mira, me gjithat nuk kemi shumë njërës. Kemi ligjet ma të mira në botë për ekonomi. Vesh dhëtë me izbatu. Dhe gjani, kur gjeni investitor, dhëtë një komunë ose një qeveri me uqu në kamë dhe me prit derit të kryet. Njejtë e bëjën e tash në ratet ku qëkojnë në kompanin time. Gjeni konsumator, dhëtë gjithësëse, me jafru gjitha mundësit që aj me nënshkru kontratën të në. Dhe thonë, konsumatorëve që ka bot vetën, ka ardhë, ka trukit të dera e biznesit tonë në këtë rast, në Kosovë, të qeveria ose të komunat, ti dhëtë me kry pjesën tonë. Edhe dhëtë me nejë, dhëtë me asistu aty deri në fund. Deri të përfundat. E ke fundit është a interes edhe i tyre? Po, qëllësi zhvillimit ekonomik, nuk është asistenta sociale ose si fonde që po thomë, nuk i di qa që të tema ekonomike. Po munohen ojo 10 euro, 50 euro, që shtu ka pak me na motivu. Jo, ajë, në me dëvërtit është në nëshmuse. Mun vje keqë, 3 tonë nuk ka nevoj për 50 euro. 3 tonë i fitoj ka 100 euro në dite me një punë shumë kreative, me reklamime, kemi përmi
mija biznese IT, cilët kanë me konë aty me shumicë dhe punojnë për kompanitë tona. Shumë e vërtetë. Thonë, isha sa atraktiv jam. Do thonë, ta me website, me Google, me asistencat ndryshme. Besa dhe i dritë, që i kanë. Gjithës, qofse i dhomë 700 milion ose 200 milion i dhomë ndima sociale, si duhet me i dhomë ato, ato ma mire me i vjelë për i bizneseve cilët gjirojnë fitim. Do të një pjesë të klasës veç e kem hjek prej ndimave sociale. Sigur që sistemi financë sociale është edhe në Austri, të kujet e është. Mm-hmm. Te përbare rëndë për shëqni, me gjithat a i vjelet prej tatimit, prej punës. Mi shumë, i le, falendrojmë shumë që ishe sot pjesë e emisionit të mëngjezit, unë veç ju uroj që kam ju shku këtë vikenda në barë edhe kini me shiju përveç punës edhe njëftësi të reja, mundësi të reja për gjitha bizneset, është një punë e arzakonshme që bëhet, faleminderit shumë. Faleminderit për ju dhe për mundësisë, në fakt është javën tjetër të premte në arshme me datën 17 dhe 18, juve juftoj si media, falendej për mundësin që ne japë një zdo herë, neve të prezentojnë projekte tona, po juftoj gjithve televizionet, venit, asistonit, nëndih, mani, në punën tonë, po me gjitha tonë e jëmë shumë i vedishëm, se gjithë ta mediat në Kosovë jënë pamvarna, jënë biznese, që që kemë biznese tona, ta vinë, ta shojnë mundësin aty, edhe të bashkëpunojnë edhe me biznese nga mbarë bota. Oshtë mundësi e mirë, është kelqishme për gjithë. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë. Mirupafshim. Mirupafshim. E tash dashurues, ne kadar ka dalë po e kalojmë linjën tek Jeta, e cila ndodhet në pjesën tjetër të studios. Faleminderit Enor, faleminderit edhe musafirit që ndau krejto informacione me shikuesit dhe dëgjuesit tanë. E ndërsa tani ne jemi në minutat e fundit për ta përmbyllur edhe pjesën e partë të këtij edicioni, por para se me kalu tek marketingu, po juftoj të ndjekim një kronik që e ka përgatitur gazetarja jon Igi Aslani për një zanat që është në shuarje, atë të punimit të qiftelive, e këtë zanat e ushtron Sokol Musliu tash e dizat e kata, po juftoj të ndjekim së bashku. Mes këtyre 4 mureve, mjeshtri Sokol Musliu e shfrytëzon si puntori për të prodhuar instrumente të ndryshme folklorike me anë të drurit të vjetër. I mburur me punën që bëm, pasi që me fanatizëm ruan ende kulturën dhe traditën tonë, si një gjumë të pashtyeshme në kohë. Për Sokol Musliun, i cili është arsimtari muzikës dhe artit figurativ në Medveq, tregon se këtë zanat e ka filluar që në moshën 15 vjeqare, duke qenë se i kishte edhe pasion, e që synon të avashdoj diri në fryme në fundit. Me qëtëdia kemi fillu që është nga Smenia. Êshtë pak interesant se në dy vende jetoj, edhe këtu në Hajvali, edhe atje në Medvec. Si kohën e njëjtë e kom rrikë këtu edhe atje punaj si arsimtor dhe këtu me qëtëlijave, që përndu këtë punë e qëtëlijave nuk ka fond të kur, se po këshko puna mirë. Po kemi edhe njerës të mirë, kur po vinë kërkem me i morë, po që lojmë loj njëri me kulturë, me marifet që sënë, dhe po kaluet dhe aktimi për kemi edhe do fitimi në të mira, kështu që nuk mu janë këhëna me punim në qëtëdije, po bashkë më borëm pëse punaj këtë punë. Me provim në qëtëdijeve atëherë nuk ka pasë kompjutera, dikon vitet 15 vjetë i pasë këm pasë, i ka hofër 40 viteve. Është tepër interesant me pasë një qëtëli. Interesimi është edhe me tutje, po atëherë është një farrim me fëtë për i hike njëri në trupë, po vlerësajke. Si kur sot një mjetë maj fëtë që vlerësot, që se mjetë u konë dhe qëtëlija, u vlerësajke fortë, në mbëllëshme, knojshme, u gëzojshme, me tri, me treja, edhe vullnetin më të fëtë në i dhoshen, për shamull, kojshia, kusheret,
maholës, katunët, bacikolla, hedisë që së të di, kur për hedisë, kalzana ku të hajdes, po dhimë. E dhe më lash me në mramje, rrëm e fërë të konë, gëzime të fërë të. Po, apet si shtu e zguzoj me thonë, ma si mëtë një punë e qëtëlija. Këto e qëtëlija janë ndërosë shumë interesant, në qëfë se për dërë. Ndo rast e i kohë njerëzë që ka mujnë me fërë kondër qëtëlije. Se se më të interesonë për qëtëlije. Po, kom besime se kur ata njerëzë nuk më ja upin vlerën qëtëlijës. Se shemën qëtëlijë më në përdërë në shumë variante. Nuk është të thone me thonë dikosh që kom marak për të lyrën. Se drejta e ti që s'mon më kjo qështë, se jështë që kom marak. Po, me qëtëlijë më në me egzistua që mësë. Së është të thonë e vetë në folklorë, po mund me hirën kongë të arabëve, të indiozëve, të gjëvëu për hajrë. Qysh për i fillimi që është të kom në rrimë tjetesës, si më të i për kom qëtë me punuar në një rëta ortet, me këtu që të dhja, po ju më vetë për kjo, qësë kësi vajtë të dhja, do të më kryë për dyrë dhjetë e gjysë. Mune kalan edhe ma shpetë, jëndë dhe pas të fatë, që mund me bo dhe 5 ditë në tu, po është qëllime dhe dronin me zgjetë. Se shumë e vërtet është boci që për thëdhin të kejt dronave bështë qëllia. E flasin disa, edhe drejta ty në është. Po është shruet pytje që lau me e mirë, se edhe pak kënest kanë me i disë për letre, se u për një që përdhin bunë për shenë. Për shenë, na jemi ikë për shenë, kur qëtëlija s'kemi i disë. Po në të roste, kur jemi në mungesë, nuk gjinët arra, ponja, qërshia, e datë mira, atëherë mund me i disë për shdo lojtë drune, edhe për johëj. Po vetëm për përmisoj fjallën time, kajtë bojnë, që zbojnë edhe për shenë e bënë. Po shtëve të pytja qëla me e mirë, e pro me e mirë, nuk më stikëm për johërë, se... Nëj se s'po di viti që dashtë, po droni e orës është maj vështirë me i përnua, është maj hishëm edhe ma prodhem, po du me thonë ma efikas është në zonë, po kërkon ma te për punë. Pe i shenë e shemull, më në i disë 5 qëtëlija, ndërsa pe orë vetëm një, në qëtë se motëm këhën, e pro, profesionista ata e kuptojnë, e zgjellën, e kanë dëgjimin e veshët. Ata i kuptojnë se të lijat me vlerë të forta, kështu që edhe kanë punë, bukur mirë. Përfundimi punimit të qyftelisë i merr kohë hiç më shumë se 2 ditë e gjysmë. Mirë po ajo çfarë bën më të veçantë është durimi falas i këtyre instrumenteve folklorike. Pas pak nuk është problem për me zhjetë dronën e qëtëlisë në të vende ku jetojo nëse përsëriti e përsëri me dvejtë, kofë shotra shumë, për fatimin edhe me njerës të mborë njëna shumë një mënyrë të mirë dhe nuk jemë munges për material se kemi atje mollet të fërët asë që mujnë bëzgjellëm se për me hedisë qëtëlinë zgjidhët edhe vendi ku rritë. Nuk mund me disprëni me morë një tropi me pritë qita o kvalitet, po zakon është zori mirë t'inglon në altësi ku rritën lisat, edhe aty për morëm edhe po vazhduhet super. Saj për këtë dizajnit që më pëtë, por edhe për dizajnë nuk është kur farë problemi se rasështë edhe atit e shkullës jërësimtor e pilondën e muzikës edhe të vizatimit. Pro, për me vizatu nuk e kom asë pak vështirë, në shumë rrasë në dizajnën e veqesën vetë. Me që dhe më kur nuk shkoj me një stilit njëjtë, se më dhe këtë s'ko nevoj me konë njëjtë, asë ku njerëzimi, s'ko nevoj me konë që ti atës jo, po dizajnën se cili me ko në atë mirënën e vetë, në shumë rastë disa njerëzri porosisën edhe njerëz të njëfë shumë e qitë në kapak qëtëlisë, asë pak në ko problem, për telefonë e këshyrat pesan në njëfë shumë, për një këtë shkurt e qësë edhe në kapak dhe kështu, dikush edhe prindën e vetë për vizatën në sharkin, qëtëlit, edhe edhe e thiret sukses. Punë e so i këmëshit qëtëlijat e kaso qëmimet, ka posë lajlajshme.
Veç e disin që të borë dhe në borën tema tjenë la pashti, s'kur s'kum leju, dikush mu këthy pashti të li, thot. Ka pos rase, që përrinë nuk ka mujtë mja blejë thmis të li, s'pa i thmija lakmajken që të li, u këthej kem roha, këshërke, së zguzë, isha dhe thërësha për zdët, që më rënë në kjo e 5-6 vjetë, më shkujnë 5-6 të li edhe gratis, po në i rëni, pëse jo dhe si më prishmon. Dësa shmimet janë pe 50 euro, te në 500 euro. Kje që të li 50 euro, kryer punë si që kur që kështë tu. Po janë dhe pas të fatë, se profesionistat i kuptojnë, edhe 400-500 në shkujnë. Po mesatarja e regullë, të është 100-150 që të silët e që të lijave. Por pa i se, është që shumë vite punoj të ashtë i ka makinat më të fëtën, ndërsa amatorve atyune që ka kanë dëshirë me punu me ty dhe kanë vullnet, në tja fillojnë që kjo më jeti më i parë, do me thonë me ta e grynë dhe ta shufë më vëllë, po pej pajisjeve kur nuk bënë të tepër, për me mri kuhën, ma shpet me punu. Kërkesa e Sokol Musliut është që ky zanat të trashëgohet brez pas brezi, në mënyrë që të përforcojmë kulturën tradicionale dhe vlerat familjare. Ka dalim edhe ndryshim këtë maj, po ka dhe njerës të fërt të cilët nuk dërëzohen. Nuk pajtuhen me këtë kodën këtë cilët. Ata imponujnë edhe jetën e vetë, se vetë shkaku i mbijetesë, Për qëtëllia e ko vende vetë. Ki e njeri që zdo me hinë kompjuter heqë, për ko për qëtëllin, se e ka kuptu, inteligenca vjen kur vetë diçka prodhon, apo vetë diçka ekzekuton, e ja të gatsh me qka e gjohën kompjuter, duke simpatizuar tjetë me hupë kjo dhe me harru vetë vetëm. Dhe me thonë, shumë mirë është puna e qëtëllijave, se u gëzoj me thonë, edhe inteligenca e njerit, duke i ra o qëtëllis përforcuat. Vlerët dhe traditët këtu kuptuat për matë, janë qëtëllijat, po nga qëtëllija, në shqiptarët, gëzoj me thonë, si kur të keshmi dy gjuhë, do me thonë, ja keme, për me thullë. Po qa shpesh këndojme dhe qa shpesh më lidhme në për salona dhe në për uda, që mund me thonë të kemi fati, kemi dy gjuhë, se hajte me përcindje se di, po jemi sigur 40% shqiptarëve miret me qëtëllia, me sharkia, me muzika, edhe provajo një gjuhë e dytë, që loj historie fërcujmë në për kongë, dhe rostove më në këtë kongë, apo me dhe vullnet edhe vetit edhe tjirve, se në fjollët edhe testet e fërta. Po, kur në vetë pore, rinisi kësha thonë, keni kujdes dëgjimin e muzikës, du të morujt për dëgjimit muzikës, se ka edhe pa kuptim të bëllë. Ka pa kuptim të prohupe kjoën, ata që ka ko vlirë, shikoje, ata që ka ko vlirë në dizjoje, e jo dhe që ka të qilujnë për pora, se të bërlivë, tra nën të hupë menin në krejtë, dhe që është të ko muzika ka herë, kërën pyti që të lija. Që të lijat këto janë që kur njerëzimi, dojnë matë mirë, dojnë edhe matë mirë, se të keshë, zbesoj që i ko, ko njerëz të gabushmë, se të keshë jo, që ashtu e që të lija, nuk ko të këshia, po ko të gabume, ja ko një pjeldes, ja të për në zonë të mirë, ja se ku i eshin, por si do qëftë, zidhja e shoqërisë, apo njerëzimit ku vje këtu me morë, ata kanë shumë zidhje me morë, loj, lojshme. Kur e përmena pore që nuk këthehen këtu mështërit pa boni që të di, do me thonë ko për gjdo njonën të loj lojshme, si në bashkë zepje. Ose një farfion interesant, ndër ose nuk më në shetë që të din që shëkov lirën. Po si më preshmon, se apet në duart njerëzimit për më rrinë, se në shumë rose du të me dhonë ma lirë, ma lirë, ma lirë, ma lirë. Ose që e më dhe kjo fjallë valet, jenë hipë shmimet gjdo kun. Dhe ujëm qaj që s'po kërkoj me hipshme me qëtëllia se dhe jetuhet. Po shamë në mi është sa dy mërë ofër 80 euro më rana dite, anë që qëtëllis më le disë po 23, dhe me thonë, pak, qëmimet e tyne ka në ra, po edhe që shtu ka më aknët, edhe me të se hipin apet të soprakin. Kjo është profesion, dikushtu të au i shtira i letë, dikushtu të shumë i mirë është në qofë se nuk gutë është fatë, Nuk e kejlon në zahotën e mulle gotu, se atëherë kejlon në vështërësia, anë pëse qëtëllia. Po i ka qëtëllia i konit mirë që nuk je sundim për jasë kunaj. Kërkush nuk të rëtu kryet, kërkush nuk të amot kërën, kërkush nuk të gërmëhet, kërkush nuk të pengën, po kërën vetë
Nga dalë, ka dalë, e hidis duke punua, edhe për qëtarë, thëjnë, upë më përgjësitime, thëjnë, mirë me punu në qëtëria, se në kolepë, me silë me këta, dhëtë më rrujtë, mësë me i prej duartë, mësë me thëjë kryvët në për makina, nuk ka e letë, po vetëm arsituet e letë është më pas e skeme dhe regjim për jaskujtë. Punoj një urë, edhe e lonë, shkoj më rronë dhej me grua, me thmija, me në shaka, me në shuqë, që dhe këthena sërish e vazhdoj të uknu, pa kur fa probleme. Por më zme vlerësu klientë, jam pa shumë falem njerë në pytjet po, sërë dhe të mira, a më shë pak interesant. A më karo, për më vlerësu klientë. Këtu vi njerëz shumë të fërët, po është pak e që dhëtë shme në qovë se diktoj një njeri që është bakësuz dhe harame dhe la perë dhe jamo vetit, e e që që kështë të lishë, këta për me e për me lishë, së për fërët e mirë, u ati si api hesë. A dhe në hesë të du mja poporën, se nuk e në të mjëra njerëzimit. Edhe guzoj me thonë, pse gjinë o kështu? Ma në farkatun e jam ati në vendinë, o vendi postër, me në gjindër për mode, me në gjibitu shpia, edhe është aty pëmë, i mojnë menë me vlirë të fërta, e ta që u kumënajtë nërhitë që asoj pëmë, po ta ne e kardu fryma, shemëllë më ka deshë me kajdu me edhi steli. E u ku kumënajtë nërat pëmë, me shuk, e kemi kajdu mirë më duke të halal. E qaj trupë, me ero baksuzet në dërë, për sleja i. Se edhe sa ma tepër, i anulloj, i anashkulloj dëpt, dëpt, qash ma te e për kompun. Do me thonë vesh me halal, se kur që është në ryshë nuk ma ka qita, asë mua s'kur punaj. Rubrikën e përjavshme Mjeku me ne, ku këtë mërkure me neve është kardiologu Arlind Batolli, me të cilin të të flasim për ndikimin e temperaturave të larta në zemra tona, në organin më të mirë që e keme. Urnoni, doktor, mirë më nëgjesi. Kujdes të se. Mirë më nëgjes, mirë se erdët, hajde urnoni. Unë e këtu mulla. Këtu, mja, apo? Te kjo pjesë, a ku ndihesh më akomod? Për ndryshe me të dashur, shikues të dashur, nëse veç keni ndonjë pyetje që dëshironi t'ia drejtoni kardiologut, numra tonë telefoni, po besoj që tashmë veç që kena ndalje. Doktor, çka po thonë, temperaturat e larta ndikojnë zemër? Përshëndetje, faleminderit për ftesën. Temperaturat e larta, këto trendi i ndryshimeve klimatike, ku kemi ulje dhe rritje ekstreme të temperaturave, padyshim që afektojnë sistemin kardiovaskular, ma konkretisht temperaturat e larta rrisin riskun për sëmundje kardiovaskulare, qoftë për sëmundje de novo, paraqitje të rritë të problemit ngjarjes kardiovaskulare, apo përketësimi të gjendjes preekzistuese kardiovaskulare. Kohëve të fundit janë bërë shumë studime të cilat kanë treguar një lidhshmëri të rritjes së vdekshmërisë dhe rritjes së temperaturave të ajrit. Temperaturat e ajrit kanë një efekt negativ, sidomos te pacientët të cilët janë në moshë të shtyrë dhe kanë një sëmundje ekzistuese kronike. Të mëparshme. Këto studime që i përmenda më herët janë të limituara në aspektin gjeografik, sepse janë bërë në vende ku temperaturat zakonisht janë të larta, po nga përvoja jone përditshme praktike, shohim se gjatë muajve të verës, kur temperaturat janë të larta, emergjenca dhe klinikat tona mbushën me pacient me probleme kardiovaskulare. Është një trend i përdorimit të saunave, doktor. Në këtë rast të ndikon diçka sauna me qenë se temperatura shkon nëse zgaboj deri në 10 gradë? Varësisht, kjo është individuale, varësisht nga pacienti. Nëse pacienti gëzon shëndet të mirë kardiovaskular, atër sauna nuk do të ishte ndonjë problem për pacientin apo për individin. Për kundrazi, tregohet që ka efekte pozitive, qëndrimi kuptohet në kohë të limituar në saunë. Por, për pacientat me probleme kardiovaskulare, duhet paraprakisht një mendim i mjekut, para se ti nështrohet një saune, apo nuk rekomandohet që këta pacient
të shkojnë në saunë për shkak të efekteve anësore që mund t'i ketë. Mund t'i ketë sauna apo ekspozimi në temperatura të larta. Pas saunës e kemi tash s'po duam të përdor termë anglisht, pishinë e ftohtë me akull. Ice bath, që është një farë trendi edhe tek ne në rritje, 15 minuta saunë, pastaj një tush i ftohtë ashtu me ujë shumë të ftohtë. Mund të ndikojë kjo diçka në zemër? Kjo sistemi kardiovaskular nuk i parapëlqen, themi kështu, ndryshimet ekstreme të temperaturave, sepse ekzistojnë disa mekanizma autoregullues, të cilët në mënyrë paradoksale, mande mund të bëjnë dëme dhe mund të japin efekte ansore deri tek përfundimet fatale, prandaj nuk është ndonjë rekomandim që të bën ndryshime ekstreme temperaturave nga sauna në një tush të ftoft apo pishinë të ftoft. Mirë shumë, morëm. Sidomos për pacientët që kanë probleme preekzistuese, një sëmundje të njohur kardiovaskulare. Mirë shumë. Flasim pak për simptoma tjera më urgjente, themi, si mund t'i dallojmë kur nuk është diçka në rregull për shkak të problemeve me zemër. Por shikoni, sëmundjet kardiovaskulare mund të manifestohen në mënyrë simptomatike, me simptome kardinale që janë kryesore, por mund të jenë edhe latente, të fshehura dhe të paraqit të zbulon më të gjatë screeningo apo depistimeve. Por simptomat cilat duhet në alarmojnë janë ato që ndërlidhen me dhimbje gjoksit, dhimbje në mes të gjoksit, dhimbja kryesisht ka karakter shtrëngus, mund të prapë në tërë gjoksin, më prapë në krahun e majtë, në drejtim të qafës, vështirësi në frymarrje, lodhje e shpejtë, intolerancë ushtrimore, të rrahura të shpejta, të çrregullta, çrregullime të shpejta, të kalimtare të vetdijes. Të gjitha këto duhet na alarmojnë, duhet të lajmërohemi pacientët, duhet të lajmërohen sa më shpejt në qendrën më të afërt mjekësore. Po si ndikon, flasim pak edhe për tensionin, që e dim zakonisht shumicën raste kemi në shtëpi familjarë të cilët ballafaqohen me probleme, sidomos me tension të lartë. Dobësohet zemra, lodhet zemra nga ky tension, doktor? Hipertensioni është një problem madhor në shëndetësinë publike dhe është faktor madhor i riskut për sëmundje kardiovaskulare, për sëmundje ishemike, për pamjaftueshmëri të zemrës dhe padyshim që një tension apo një presion i lartë i gjakut i pa trajtuar e dëmton zemrën në afat shkurte dhe në ku afat gjate, do më dhënë shkakton probleme që latë lejmërohen pas një kohë të hipertensionit. A mund të jetë një sinjal nëse vazhdimisht kemi një hipertension që diçka nuk është në rregull me zemrën tonë? Pa dyshim, po hipertensioni ka shumë faktorë të cilët mund të lidhen me zemrën edhe me problemet jashtë zemrës. Po, kërkon të diagnostifikohet shpejt dhe të trajtohet sa më parë në njërë adekuate. Sigurisht ndikon edhe pacientët të cilët kanë probleme me hipertension gjatë sinës së verës, me qenë se ishte kjo kryetima? Pa dyshim, temperaturat e larta të pacientët hipertenziv, këtu e kemi një ndodhi paradoksale të këta pacienta, sepse nga temperaturat e larta, zgjeron e në të gjakut periferike, të mund zvoglohet rezistenca periferike. Këta pacienta dhe ashtu janë marrin terapi antihipertenzive dhe ndodhë një sinergjizëm mes medikamenteve dhe temperaturave të lartë dhe këta pacienta mund të bën hipotenziv. Mund t'ju bie tensioni dhe të ndjen të lodhën, të kenë plokshti, të kenë maramendje. Pra ndaj sugjerohet që këta pacienta të konsultohen me mjekun që të bëhet rititrimi i medikamenteve, të përgjysmojnë dozat në mënyrë që të mos të kenë efekte anësore. Sigurisht, po besoj që kemi shumë sëmundje të zemrës, është një organ, një det informacionesh që mund t'ja jep një sinjal një mjekut që diçka nuk është në rregull me organizmin. Po, cilën sëmundje, them, është më specifike, sidomos gjatë verës, që shkakton problemet ai pacient që ballafaqohet me një sëmundje të zemrës? Po, pacientat dominant që i kemi me probleme kardiovaskulare, problemi dominant, është sëmundja koronare, apo sëmundja ishemike e zemrës,
Çka është kjo smundje, doktor? Kjo është një smundje që prek enë të gjakut të zemrës, ku një apo më shumë enë të gjakut janë të ngushtuara për shkak një procesit që quajmë ne aterosklerozës. Dhe në kushtet të veçanta, qoftë qetësi apo gjatë aktivitetit fizik, kemi një disbalans në mes kërkesës dhe mundësisë. Dhe në këtë rast, muskuli zemrës vuan për oksigen dhe atë lajmëron ankesa që lidhen me atë ishemin e miokardit apo vujtjen e miokardit për oksigen që janë dhimbja gjoksit, frymëzënja, domethënë ankesa që i përmenda më lartë. Mirë shumë, stina e verës a e rrit numrin e njerëzve të cilët mund të prekon nga ataku në zemër? Po, gjatë stinës së verës, domethënë kur temperaturat e ajrit janë të larta, për shkak disa mekanizmave që aktivizohen patofiziologjik në sistemin ton, mund të rritet mundësia për infarktet e miokardit, për shkak se gjatësinës së verës rritet mundësia dehidrimit, për shkak të dehidrimit zhvillohet një hipovolemi, themi ne, ku kemi ma pak lëngje në trup, dhe kjo e rrit në gjizje në gjakut, gjakut bët hiperviskoz, dhe rritet mundësia mu formu trombet, kur formu në trombet, atëre mundësia për mu zhvillu në gjarët kardiovaskulare, është me lartë. Si të kujdesemi për zemrën? Cilat janë këshillat kryesore që jep një kardiolog? Kruciali është ti zbuloj me ko, apo ti identifikojnë faktor të riskut. Shumër të rëndësishme, që kjo të bëtë nivel komtar, depistimi i pacientëve, screeningu i pacientëve në grupë moshave të ndryshme. Qysh në moshën e hershme, para se të mbushin 18 jetë, duhet një analizë për yndyrnat, duhet të identifikohet hiperlipidemia, që është një faktor madhor i riskut për smundje kardiovaskulare. Mandej duhet të hulumtohen faktor genetik që pashtu e në të rëndësishëm. Janë trashëguese, a? Trashëguese, pa dyshim. Pra ndaj konsiderohet si faktor riziku i pa modifikushëm genetika. Aktiviteti fizik është krucial. Ma shumë se 150 minuta në javë aktivitet i moderuar fizik, ushqimi i balancuar, rekomandohet dieta mediterane, që konsiston me pak mishë kuq, më shumë me dominu mishi bardhë, produktet e peshkut, të largohemi nga yndyrnat me periudhë shtazore, me pak krip, me pak se 5 gram krip në ditë. Këto janë ato që ndikojnë në parandalimin e eventeve kardiovaskulare, dhe do të këshilloja çdo pacient, individ, që ti përmbahet këtyre rregullave në mënyrë që ta zvoglojmë incidencën e smundjeve kardiovaskulare, që është një trend në rritje. Doktor, smundjet e zemrës gjithmonë kanë ekzistuar, po sikur se kove të fundit sulmet në zemrë, pikrisht po i prek të rinjet më shumë, qka me ndoni, cilët faktor po ndikojnë të këto rezultate? Po, shikoni, sulmet në zemrë, apo infarkti miokardit, apo sindroma kute koronare, me të vërtet është një trend në rritje, qka është ma shqetsuse, po prek moshat ma të reja, në më kemi ma shumë pacient nën moshën 40 vjeqare, që paracitën me infarkt akut të miokardit. Ekzistojnë shumë faktorë që po ndikojnë, po jeta sedentare, inaktiviteti fizik, obeziteti, që është bërë një pandemi, jo vetëm tek ne, po në tërë botën, një problem madhor, cërgullimet metabolike, që në cërgullimet i yndyrnave, diabeti tip 2, kemi pacientë që përshkak të inaktivitetit, zhvillojnë intolerancë, insulinike, rezistencë në insulin, që ka pitojnë diabet tip 2, që është faktor madhor i riskut, pastaj duhan pirja, po ashtu abuzime me substanca, të gjitha këto po ndikojnë për rritjen e ngjarjeve kardiovaskulare, sidomos të pacientat e moshës më të re. Po, kur jemi tek mosha e re, janë pjesa e përditshmërisë që kujdesen, në ushqim disa ushtrime të rregullta, nuk kanë ndonjë ankesë, ndonjë ato simptoma që veç i përmendet në fillim, duhet të bëjnë kontroll të zemrës ka?
pacientët që do t'i nështrohon me ndoni një aktiviteti fizik? Që, po, e bën një jetë regull të ashtu më... Po, pra, unë e thash ma herë, depistimi, screeningu duhet të jetë po, para regull. Moshës 18 vjeqare. Ishtë... Qysh prej moshës 18 vjeqare, në grupë moshave të ndryshme. Preferohet njerë në vetë, gjitho 2-3 vjetë. Vashësisht nga faktorët e riskut, okay. Nga ankesat që i kanë, nëse një pacient nuk ka faktorët e riskut, ka lipidogramë normal, jo më shperë se njëherë në 5 vite një screening, por pacientat që kanë dislipidemi, që kanë qërgullimet metabolizmi të yndyrnave, që kanë diabet, hipertension, apo një faktor genetik, kontrole, depistime, duhet i kenë në periudha më shkurta, qoftë njëherë në vit, njëherë në 6 muaj, varësisht kjo është individuale. Sigurisht, po pa tjetër po, një ku duhet të vizitohet, para simptoma, mos i prindni simptomat në gjdo gjë, jo, si do mos kurimit të presim simptomat, unë thashë ma jere që smundje kardiovaskulare mund të jenë edhe të fshehura, sigurisht, dire sa të bën simptomatike. Mirë shumë, mund të bëtë edhe vonë. Për fond, për me përmbyll këtë intervjis, një këshill për ditë të nxehta që po na presin. Ditë të nxehta, po vim, po hym në periudhën ku ngritën temperaturat, të shmangin në kone pikut të temperaturat e larta, sidomos pacientet me mosh të shtyrë, të qëndrojnë të hidratuar. Pini ujë sa ma shumë. Ujë sa ma shumë. Dhe një dietë e balancuar. Edhe ushqimi është shumë i rëndësishëm, si thash më herët, një dietë mediterane do të ishte e rekomanduar për të gjithë qytetarët. Sidomos gjatë kohës së verës. Sidomos gjatë kohës ku temperaturat janë të larta. Mirë shumë, faleminderit shumë. Doktor Albin Batalli me neve ishte sot, ishte kënaqësi, po besoj që do të kemi përsëri në emision me qenë se tash është një temë gjatë që mundem të fol për problemet me zemër. Faleminderit. Faleminderit shumë. Mirë të dashur, tani linjën po ja kaloj kolegëve të mi. Tani linjën po ja kaloj kolegëve të mi në studion tjetër që po presen në Uri me jetën. Faleminderit shumë, faleminderit shumë Kaltrina, faleminderit edhe doktorët. E bashkë me mua dhe me jetën e kemi Sofin, e cila ka më natë regu të shka. Hajde, Sofia, që shkje, mirë më në gjësë. Mirë, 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 a ke mujtë me pushu, Sofin? Mirë kemi pushu, po besoj që jemi të që në nësot me realizu storje nga terenit, të cilat për i sielin për shikuesit, po shpresoj që janë duke ju pëlqyrë e janë duke ju shërbyer, sepse i ka ardhë rada rubrikës të fitnessit, edhe po shpresoj që tashmë jemi duke u bo gati edhe për stinën e verës, që vetë se kemi me shku ndoshta dhe në break that, e ndoshta dhe kemi me pas dëshirë që me udohë kësa ma bukur, kështë që po shpresoj që janë duke u shërby këto këshila po për post fitnessit dhe ushtrimeve fizike edhe këshilat e ushqimit të cilat po i marim, sepse kjo është ndërlidhur edhe pa tjetër që kanë rënsi të njajtë pëthuaj, se ndoshta dhe më shumë se sa ushtrimet, ka rënsi ushqimi dhe mënyra e shëndetshme të jetuarit. Kemi pas mundësin që përmes disa ushtrimeve të cilat kemi me i pa të ekzekutuara mirë nga trajneri e gzon shkollolli, me pa tjetër edhe se si duhet me vazhdu edhe me i përforcu vetën për të pregaditur për këto ushtrime. Deadlift është një ushtrim i cili do të ekzekutohet, mirë për krahas kësaj, Egzonin a ka nda me ne edhe shumë këshillat të tjera, të cilat vetëse tregojnë në detaje se si duhen bërë ngritja e peshave dhe se si duhet kujdesur që veç të mos kemi dëmtime. Sepse nuk e ka hijen dhe jeshin që të shkojmë fitness dhe të dëmtohemi nga peshat e rëndat të cilat nuk janë ndoshta për ne, që që duhet të dim në cilin nivel jemi, si fillestar apo më në progres, që të dim edhe se si dhe me qëfar të ushtrojme prej pajisive të cilat gjente në palester. Kështu që po besoj që krejt shikuesit janë duke marë copëzat të informacioneve nga këto materiale dhe janë duke ju shërbyer për vetën e tyre, qoftë edhe nëse nuk shkojnë fare në fitness, të paktën të krijojnë një rutinë të gjumit të shëndetshme dhe pa tjetër edhe një ushqim i cili vetëse ka shumë vlera ushqyese, mirë po edhe nuk është dëmshme në diçka për organizmin. Kështu që na kemi me vazhdu mas kësaj emisioni me hunger book, po me hunger diçka shëndetshme. Unë e si s'hojna fast food. Po, jo, tash me najtë me Sofin Lyfeve që shatë për osi të këshyra në ushqima shëndetshme. Ka një herë, boj, në ti. Salata. Po, po, kësi gjera. Pa tjetër që sa ma shumë që të kemi mundësi, sepse dijet nga rutina e ditës dhe nga krejt presioni kohës që kemi, për ushqimin, në momentet kër kemi mundësi me javitu ushqimet e shpejta dhe me hangër diçka shëndetshëm, kështu që po e ndjekim këtë material për të sjellë shumë informacione për shikuesit dhe ekzekutimin e një ushtrimi që vetëse e ka përzgjedhur trajneri për këtë javë. E ndjekim.
Afër 2 dekada, fitnessi është bërë pjesë e përditshmërisë së tij. Është ky ekzon shkololli nga Peja i cili këtë pasion e ka ndjekur që në moshë të re, për të vazhduar më tutje me klientët e rregull të tij. Unë që 17 vjet merrem me fitness, me ushtrime të ndryshme. Diku që një 13 vjet jam trener me pagesë. Më ka pëlqyer gjithmonë kjo punë. Dikur e kom bo edhe vullnetarisht, pa pages, por dikur u dasht me bo me pages se kërkesat fillun shumë të mëdha prej qytetit tim dhe tash jam këtu. Normal i duhet shumë, sepse lëndimet nëse nuk bon ushtrimet mirë, lëndimet janë shumë serioze. Ka shumë tri që mendojnë në start me që u peshat ronda, nuk ka një uri për ushqimin, nuk ka një uri për teknikat e ushtrimeve, edhe aty lëndohen. Edhe normal që i duhet trenerin me pas aty prezent, mi kallëzu për teknikat, për ushqimin, për shumë gjana. Këshilla dhe udhëzime për ekzekutimin e duhur të ushtrimeve nuk heziton as pak t'i ndaj me ne, trajneri fitnessit Shkololli. Ai duhet mas pari me pas kujdes në ushqim. Ushqimi është rregulli numër 1 nëse don me fillu me fitness, me pas një trup të mirë, një trup të shëndetshëm, duhet në ushqim me pas shumë kujdes, sepse ushqimi është ai që ty të motivon për më ardhë më ushtru. Nëse ti ushqimi nuk e ki të mirë, për shembull han ushqime jo të shëndetshme, ti nuk ki as vullnet më ushtru, sepse ndihesh i lodhur, ndihesh jo i motivuar, ndihesh i frym, ndihesh shumë keq. Kurse ti han ushqim të mirë, ki motivin marrë dhe mushtru, se ndihesh mirë, ndihesh fresh, ndihesh shumë mirë. Edhe kjo është, unë gjithmonë klientit në fillim, ja bëj me dije që nëse nuk ka ushqim që shduhet, atëherë edhe punën këna me pas ma të dëptë. A i thot se lodhja dhe gjendja jo e mirë emocionale nuk duhet të jetë shkas për mungesën tuaj në aktivitetin fizik në për palestra. Duhet më ardhë, duhet me shty vetën më ardhë, sepse nuk është mirë më dorëzu se të bëhet si shprehi. Unë gjithmonë, kur jam konë, se dhe unë jam njeri, edhe unë ndihem nga njeri lodhur, nuk kam motiv për trening, po gjithmonë kam frikë me anashkalu ose me humë një ditë, se më ndoj që më bëhet si shprehi. Edhe prandaj vazhdoj të në konë, si i pa motivum, i motivum, do më thonë, ndjek i ritmin gjithë. Deadlift është ushtrimi bazë që angazhon të gjithë trupin dhe gjithashtu trajton forcën e kapjes. E pikërisht ky është ushtrimi që ka vendosur të na demonstrojë trajneri fitnessit Ekzon Shkololli. Unë mendova me ekzekutu ushtrimin e deadliftit, ushtrim i cili kërkohet shumë, edhe është ushtrim shumë i rrezikshëm për personat që nuk dinë me ekzekutu që është duhet, dhe me thonë, duhet koncentrimin me pasë në teknikë, jo në përsëritje, sa përsëritje për bëmë, po duhet gjithë mund fokusin me pasë në teknikë, është ushtrimit që dhe i kapë krejt muskujt mbrapa, e rritë forcën të njeri, ata ko mendu me ekzekutu sot për juve. Sete më pak, përsëritjet normal kuptohet 8-12, po kuptohet shumë edhe të pesha. Dhe më thonë, asë njëherë me kalu peshen e vetë trupore. Për shambull, nëse personi ose klienti i ka 70 kila, është mirë më ushtru 70 për fundi, jo me që 70 e përmbi. Dhe më thonë, nëse dënë mos mu lëndu edhe mos mundi i rezikun për ushtrimit. Po gjithë mund të e marë parasysh teknikën duhet me pas në këtë ushtrim fokusin matë madhen. Ushtrimin, mas pari, duhet me pas kujdes të këmbët. I hapë këmbët, sa i ki kratë, okej? Okay? Pastaj shkon me kuk mbrapa, do me thonë, edhe ulesh poshtë. Gjithmonë dora duhet më konë njëjtë i kapull me gjurin. Okej? Okay? Shpatla duhet më shtym mbrapa, që shpinda me kriju një vi të drejtë. Pastaj duhesh me tërhek peshën të nelte. Okej? Okay? Pushon pak nelte, vazhdojnë prapë, ka dale deri sa të prejkë pesha në tokë. Gjithmonë dush me pas parasysh shqipken me afru gjithmonë afër kombëve. Mos me lënë larg. Okej? Okay. Shpatla gjithmonë mbrapa.
gabimin që e bojnë mas shumëti, që unë e jau tërheki vrejtën që i shohë, sepse klienti nga njëre mundet me bo dhe ushtrimin mirë, po kur kalon në lodhje, a i këshyur të na veç me bo si ushtrim. Gjithmonë duhet me pas fokusin të teknika nëse do në mos mu lëndu. Okay? Gabimet që i bojnë është komp nuk i bojnë që shduhet, okay? Edhe peshen e largojnë prej komve edhe e tërhekin prej naltit. Do me thonë, këtu direkt mundet me lëndu mesin e shpindes, sepse nuk është stabil. Gjithmonë e afron të komët mirë, i shtrëngon muskujt e barkit, gjyksin e qëtë për para, shpatlat i gjunë mbrapa, edhe e tërhek peshën. Nëse donë mos me pas, asë një herë të lashe. Kjo është që duhet më bo. Përveç kësaj pajisje, trajneri përdor edhe pajisje tjetër për të ekzekutuar të njëjtin ushtrim. Mundemi edhe me këto pesha, me improvizu ushtrimin. Deadlift. Jo, nuk ka që ka me dalu. Është i njëti, po dikush e ka ma praktik me këto. Dikush e gjenë vetën me shtangë. Për të parë progres në formësim dhe forcë në trupin tuaj, kërkohet konsistencë për një periudhë disa mujore. Për sukses, për me pa trupin tënd, se apo zhvillohet, është krejt ushqimi. Ti mundesh mu ushtru derin 3-4 muaj, po ushqimin me pas shumë dopt, edhe suksesin nuk i me pas që shduhet. Fokusin du të më konë të ushqimi, për me pa vetën ti, a ki kriju muskuj, a ki kriju vijan, trup, e këto. Ka rëndësi, fillestart, duhet më ushtrupta. Pe lidhim krejt, në varet krejt se qka të dënë me bo klienti. Ka klient që është i shnosh në pesh, a i duhet me pas treningin pak më ndryshe. Duhet me pas edhe orarin e ushtrimeve më ndryshe. Kurse ka persona që janë më dopt, ata dojnë me shtu pesh, ata duhet me ditë sa herë një më ushtru, edhe orën sa orë më ushtru gjatë ditës e krejt. Ta shumë varet të njerës, të dy lojët e njerësve. Anët pozitive që përfitonin nga të kujdesurit ndaj shëndetit tuaj, do të jenë gjithë një më të larta se sa anët negative. Andaj nuk është asë një hervon për të kryuar një rutin të shëndetshme. Tani shikues të dashur, po e ndjekim edhe kronikën e fundit për këtë edicion. Një kronikë që na e sjell gazetarja jone Dona Aliu për tatu artistin Ibrahim Statovci, talentin të cilin e zbuloi qysh në moshë të re dhe tash e që 4 vite e praktikon këtë art. Tatuazhet më delikate, paragjykimet dhe hapja e 3 studioveve të mëdha janë disa pika që ka rrëfyer në këtë material të cilin ju ftoj ta ndjekim së bashku. Talentin e ti për hirë të pare ka shfaqur në flet të vizatimit. I u desh pak kohë derisa të realizon të tatuajin e parë në trup të ti. Është ky Ibrahim Statovci, cili ka tashmë 4 vite, që realizon tatuajin nga më të ndryshmet. Ideja ka lindën, jëmë bo 4 vjetë, deri tash profesionit këmë posë gjithë vizatimin, edhe mosa ne këmë përvu qëtë në fleta, nësane gjithë këmë vizatu, dikur më karon një maqin, e këmë le, këmë vazhdu këtë gja shumë e këtë farë profesioni, i jam angazhu këtë gja shumë, deri sa dikur e këmë bëhë temën, edhe kështë. Ta është normal pa u konë pëllindjes nuk më nëshme morë këtë profesion, në letër është ka shumë dalën pëlletrës edhe pëllëkurës, që që normal që në lëkur është këtë gjama vështirë me bolë se sa në letër. Ki ma shumë përgjëtësi edhe së më nëshme
gabu, as kur gjë heq, se nuk fshihet. Tatuja ja me poru konen, ja humbo vetit. Masa ne i kom pos shuk, kështu që më kam përkro këtë gjashëm, i kom pos nja dy shuk, edhe i kom ajlo, edhe pi aty në shuk mas shuk i qështu e mësua diri këtë tash. Po tash në vorët, krejt bi tatuajët, ka dhe pjesë këgja që pak më zërë për me bo tatuajët, si për shambull borko, që ku ka është ma shumë tëllë, në vorët tash edhe pi pjesës. Për Ibrahimin, tatuajët më delikate për të realizuar janë ato kur klientat kërkojnë të shkruajnë emrat e të dashurave të tyre e më pas vinë me kërkes për të fshirë. Kur bojnë emrat e dashnoreve, grave, qështë më ka ndodhën për shambull njeri ordhen, e ka bo emrën e gruz, e ka pëshi, mas di mui ordhe ka bo, e ka pëshi, do më thonë mas di mui e që ato që ja kun bo tjetërën, orë mas a pet e ka pëshi edhe tjetërën, a pëtën është shumë, do se në jenë që nuk jenë shumë vendësta, se me orë të mi bo dy emrat grave dhe pëshin a pet, që apët me i të modura. Po, ta shki në vore për tatuajët. Dishka që ko më të bugli, ma e thjeshtë edhe nuk o shumë buj, më nësh me gjithë një cover-up, mja bo kë gjatë bukur, ko cover-up, që janë dollin kë gjatë mirë, kështët që nuk vrejt hish për shambull që qa u konën ma herët. Po, në vore të kejpi tatuajët. Do, edhe nuk heken hish. Ma për shifi, i këm qep që jëmë pak ma realistike, edhe që duke në kështët ma bukur kështë përsyjt, ma shumë në gjyre i këmë qef, se kur t'i shek kështët njëri duke në këgja mira përsyjt kështët, kur t'i shem në gjyra. Po, kohë t'ashti njëri vjen se cilin me idejat vetë edhe nuk më i mjavë prishën atë idejnë që e kanë, po kohë shumë i cënë që edhe nuk më pëlqenë. Po, t'ashti se cilin e kohë shqinë e vetë edhe qefën e vetë me rëndësi me dole bukur, t'atu jetë shëllu klienti. Kohë t'ato është këgja shumë, këmë bo me dizajnët mija, këmë edhe klient që më ka kërku vetë me bo qëto, për shambullën e këmë vizatimit mija, kështë që i moja, pëdi në për libra, në për ofte, i kam brezgje dhe në kam po qëto pëdu me bo, këmë ideja jam u konën edhe ja këmë bo. Edhe do i knaqët. Femë atë jënë, bile kur vim qifte, ma shumë këshyrën ka mosh këllë, a pëtën me këshyrën me dollë mirë se sa për veti. Tani kur të ebë të në qatë varë stresi, a pëtën dyshysh edhe ki në varë, të lenë si keqë dyshysh. Po a petë, kaluhet, bohen, se cili deli knasht, të atuja bohet qysh e kërkujnë. Të fillosh me një tatuazh dhe të alosh me kaq që është e pa mundur. Si pas tatu artistit, nuk ekziston asë një person që ka një tatuazh të vetme dhe jo më shumë. Unë e kom një shok të amin, jëm rrit me thonë, edhe aj ka posën plan, mëj me thonën, nështë i kanë shku një 5 vjetë deri sa e ka vendus me bo një tatuazh. Po, ta shë ka bo një tatuazh, edhe ka thonë me që të e lo, po jo, e ka bo një 3-4 coba tira, po... Shion, janë shumë trolla të njerës që e lojnë me një tatuazh, a pëtën se tatuajën e tërheko gjashëm. Se nuk mund është, si të shetë, tani e bën jo, del një Instagram ose TikTok e shenë jo tjetër qëto pëtë du me bo dhe shkën e bën me njerë. Kështë që ka gjazërë është më lojnë me njo. Po, ta është dizajnët gjithë dhe të më shumë i veç janë të ndru, për shambullat e arion konë tribollat, janë konë gëgjë tatuazh e tjera, po jë pri tyre që nuk dënë më arru kërëm do këtë është leone, ti greqë që tukë. Po ma shumë leona, ma shumë bëjnë data, po ko dhe njerë shumë dashurëm që shtetë grave bëjnë në emra. Por të rejtët miksim në tatu është këgja fështirët me posë këgja shumë vëmendje, se një vije vogël më në mja ndru format e ftyres këgja shumë, edhe dhe me posë këgja vëmendje. Një tatu, masë shumë të që më ka zbot, 7 orë, 8 orë, edhe jo u konë në seancë, va ka vazhdu seancëa tjetër 7-8 orë. Tatuazhët me ngjyra normal, jo që të marrin shumë kohë, është veç pasi që të përfundën tatuazhët, do të me posin këtë gjama shumë vëmendje,
se mundet me t'u zbejnë ngjyra, me t'i ngjyra, tashti, kur të krynë t'i tatuazhin, du t'me posen një farë përgjëtsie për ta. Edhe du t'me posen, në më konë një vëmendshëm, du t'me ly, me morën me mastë, mësë me përdurën, t'u li farë kreme, është kreme apo stafat për tatuja, du t'me rupi plurave, du t'me rupi dilit, e kështu. Tatuazhi për mu mirëbojten, vynë me morë mastën, aplikëm me një shtresë shumë të hollë, qaj dohet një tatuazhi t'i vynë që më smelon më tha, se kjo është për shembull si kur vara, bëhet kur edhe më në të mërodhë copa copa, po nëse i rrëm t'i goti, sot t'i rrësh goti, kjo vish merë më mirë në gjyrë. Paragjykimet ndaj njerëzve që kanë dhe krijojnë tatuazhe për Ibrahimin nuk vlejnë, sepse sipas tij një tatuazh është art që ke dëshirë ta kesh në trup. Tatuazhi nuk është që e kallëzon karakterin e njerit, ndoshta dikush e lidhën me karakter të vetën ose diçka që e ka përjetuar pi jetës, edhe u rrit me çatë frymë dhe don me shfoqën tatuazhe, po tash tim vore kepi njerit çysh e kallëzon tatuazhin edhe çka po do me kallëzon me to. Po për mua personaliteti nuk kallëzohet me tatuazh. Procesi i tatuazheve që realizon Ibrahimi nuk merr shumë kohë, madje si duket klientat nuk përjetojnë shumë dhimbje gjatë procedurës. Shërimi i tatuazhit varësisht varet edhe pi tatujës. Ta është i pak më vogël shërohet për 4-5 ditë, po maksimumi i tatuazhit që i vjen për më shëru, kështë komplet i vjen djallë. Po jo vapor është që du të mjene e kështë shumë gati. Me ly me maste, me ly me durët e pastërta, mësë më shtinuj, shampuni nuk bëm me tronja 2-3 ditë qështë, edhe ta shkinë vore që është e mo njëri. Dhe ka përgjëtësi edhe mësë se të kryet ato ozhë, këtë gjashëm. Ibrahimi synon të kryoj edhe 3 studio të tjera të mëdha dhe të zhvilloj karjerën e ti me hapa më të mëdhenjë. E pam një super pun të Ibrahimit, në ndërkumi që të dash, është nga dalë i rrë fundi edhe një edicionit të sotëm, mos të harojmë të falendrojmë sponsorët tonë që na mundësojnë të realizojmë këtë mëngjes, këtë emision. Është kolegjë AB, institucioni i parë jo publik i arsimit të lartë në Kosovë, si t'il është investimi më i madhë në vend në fushën arsimit. Për të gjithë jo që dëshironi të bëni pjesë e liderit në arsim, mund të drejtoni në faqet zyrtare të kolegjit rreth aplikimeve të hershme për vitin akademik 2024-2025. Gjithashtu, duhet me falendëru shumë dhe sponsorin e tjetër British School of Kosova, e cilë e ndërtuar mbi standarde evropiane. Dhe British School of Kosova është institucion edukativ u arsimor që u ofronë nëzënësve shkollim bashkohor në të gjitha nivellet e arsimit para universitar. Në British School of Kosova, prap, tashmo do të mund të gjeni edhe drejtimin më të ri të programimit. Për ma shumë, vizitoni faqet zyrtare të shkollës rreth zbritjeve për regjistrim të hershëm për vitin akademik 2024-2025. E një falenderimi veçantë shkon edhe për deodorantin Dove. Nëse doni me pas një erë fantastike, me undje të freskët dhe të pastër, bajeni ku do me veti një deodorant Dove. Nave që kemi zgjedhë tonë, të erat preferume tona. Nëse doni muni sigurët, me vetë besim si do mos verës, mos të më tëni pa deodorant, a monin ja u kam. Unë i kom dë, kështë që adën? Farë freskije. A bënë me bua dhe parfem që do dorat dhe diqyshit erë. Falim diret do, falim diret juve, miqë të dashur, sponsor të përhershëm tonë që jeni me neve. Nga nesër do takojni me Enurin edhe Emirën bashk e me mujetën nga Hënja Sërish. Tire në dënën. Mirëmbeqit. Mirëmbeqit.